Ndjeje, Zona, jemi. O, për shëndet, biondin, ta pa, kështu tipike biondin, edhe me dukjen, edhe me emrin që na kjo ardhë. Për shëndetje për ty, si je? Faleminderit, ty si, a jemi? Qa e na mirë qështu me punë? Qështu po të ecën puna Në ty? vëzjani. Mirë, shumë mirë, që shtëm, si ka pak. Ju, a Biondin, jeni mirë? unë të prezentova si një gdimere një orë atja, po të regona edhe ti pak për vetëm profilin tënë që të njohim edhe shikuesit edhe ne më mirë. Kush është Biondina, faktikisht? Okej, okay, unë jam Bindina, prej Tërnovësit, ku më është Bjanovësit, po jetoj në Australinë Kamber, e kam salonin tem, të në Australinë që 3 vjetë më, boj ma shumë kësi makeover, hair extensions, ngjyrat ndryshoj prej zezës dhe bardhës, me një herë. Qështu, boj shumë njerëzi që kanë këtu adin famë, që janë kështi bloggers, edhe i bëjë shumë jetë që njohë për shqiptarve. Do thotë sa vite janë që e ushtron këtë profesion, që sa vite merresh me grimën? Që 11 vjetë. Sa ka qenë e E vështirë kam për ty eksperiment. 11 vite, ti si shqiptare atja, që ndoshta të zësh vend edhe në treg, edhe të fitosh punë caktuar, duke di që edhe puna edhe me fytyra publike, po të njëjtën kohë, edhe angazhimi që e ke, kërkon shumë dinamik. Sa ka qenë e vështirë për ty? Po normal, u konë shumë shtirë, sebe kësi këna ardhëm prej Kosovës këtu, s'ku dit asë Shqip, a minja s'ku dit asë Anglisht, mirë s'ku gjo, e u dash me njës prej fillimit, po a pas adin kur ta dosh për për nësë të tonë shumë, e ki sigur hobi, a këpëton, për mu adin në konë zorë, po tash për shqeqer për zotit kom rri, edhe kom e pëlqej shumë punën teme që e bëjë. Bjondin tha që gjatë punës tënde ke klientë edhe shqiptare, apo jo? Po, kam edhe shqiptare këtu, po jam me shumë ti prej këto salis, këto shqiptare që janë do bloggers, edhe do modele. Mi shifë mu, njifë mu krejtë, se në kam bera shumë e vogël, kështu. Edhe të regona se që është me bashkëpunu me shqiptarë, ose ndo një moment interesant që ndonë me të, ndoshta edhe gjatë muhabeteve që i ke bashkë me klientët që janë shqiptarë, kështu tamam. Me shqiptare, si me thonë, zema të fletë, se e ki gjuhën e nanës. E është shumë ndryshe, se di mu më fletë zema, më doko si kur që jam në Kosovë, kur të shofë shqiptare. Se këtu, në Kambera Kuina, nuk ka shumë shqiptare heqë, e kur të vjen një shqiptare, vjen ke ndryshe, të fletë zemra. A i ke raportet e shpeshta, po mendoj si është një ditë e jotja saj përket angazhimit në punë? Si një zita dhe që ke rutinën e ditës kur je në punë, do thotë si grimera? Për rutinën e përpunës, unë e punoj prej shumë deri vonë, janë nisi për orës 9 mëngjes, deri në ora 8 mbrëmje. Çdo 2-3 ore kam një ka një person, është ditët e gata, të ronda, po apet më pëlqenë shumë, se kam së kur hobi, nuk e kumë doku së kur punë, si me thonë. Kur të kishë edhe kam du të qanin temë, adin është pak ma zorë, me këshyrë staffë, me bu krejta, me këshyrë, ama mirë është. Bjondin, ti nga të regove që tash e zotron punën të ende në një salon që është gjigante dhe që ke klientel të vazhdushma. Po nëse kthehesh mbrapa në kohë dhe kujton fillimin tënd në punën si grimere, tregon as se çka nis gjithçka. A është diçka që e ke trashëgimin nga familja apo ka qenë vetëm ndër e jotja kjo? Ajo kjo konë ëndra jeme, se për familjës teme asë një nuk jam fizika, vetëm unë jam. Po prej fillimi si ja kum nisën, e kum pa që më ka pëlqy shumë, edhe më shumë të kure kum pa klienti që ka dalë e gëzuar, edhe që i ka ardhë personaliteti vetë, më hala më shumë jëmë gëzuar. Edhe kum diktu për e të herit që kjo është për personin i jem, që për më gëzu njerëzi, kur të dalë njerëzi, për i salitojmë, më do adinë si undihin vetë. E kujtove?